Kur flasim për maraklitë e shpejtësisë edhe rahatisë, e kena këtu para nesh BMW M7 760i hybrid. Ky model është i vitit 2023, motorin 4.4 litër V8, i prodhon 550 kuaj fuqi, 750 Nm dhe e mrin 0 deri 100 km në orë për 4.2 sekunda. Është pak i personalizuar prej kësaj firmës Larte Design me disa folia dhe disa gjëra në pjesën e jashtme. Po shkojna mrena, po para se me shku, Ky emision mundësohet nga 99 SM, Kasbas, DT Group, Crypto Albanian, Renault Course, Garage, Karosori de la Colline, Sultan Drinks. Mjekra Store, Creative Hair Salon, Burger Bros. Pjesën e brendshme është normal si BMW-ja stock, do më thonë është konsumizu vetëm pjesën e jashtme. Çfarë karrike, çfarë rahatie, rehat edhe sport. Pedalet për shpejtësi, automatikun për rehati. Me këtë kerr është lezet me nejtë dhe në kolon. Animon vetërnik që shpo bëhet ka e here, mu knaq. E për me pas qysh më ngjit për asfalti, i kem që të fellë në 22-she. Shënjestër.net.